Bashkia Shkodër do shtojë parkimin e automjeteve me pagesë në qytet, kështu 11 rrugë dhe sheshe do të jenë pjesë e skemës së parkimit të automjeteve me pagesë në qytetin e Shkodrës. Kjo u prezantua në dëgjimin publik të organizuar në sallën Këshillit Bashkiak nga administrata vendore ku nuk kishte pjesëmarrje të qytetarëve. Me këtë projekt vendim përfitojnë si qytetarë shkodranë, ashtu dhe Bashkia Shkodër, theksoi Olton Luli, kryetari Këshillit Bashkiak të Shkodrës. Është një projekt vendim i cili është diskutuar shumë në nivele të ndryshme, qoftë ekspert, qoftë mana e specialistëve pranë bashkisë së Shkodrës, i cili synon që të japë të përmirësoj problemet e trafikut të cilat një mënyrë një tjetër prekën gjithë qytetarët të Shkodrës, por jo vetëm. Një projekt vendim i cili ka përfituar qoftë qytetarët shkodranë, por në njëjtën kohë dhe institucionin e bashkisë së Shkodrës. Antari i grupit të punës Pierin Lazri bëri të ditur rrugët ku parkimi do jetë me pagesë, tarifa përcaktuar do të jetë prej 50 lekësh të reja në orë për autoveturat dhe 300 lekë për autobusin në Shirok. Kemi përcaktuar në aneksin bashkisë relacionit akset rrugore të cilat do të bëhet shërbime me pagesë. Dhe kemi bulevardin Zogu i parë, është segmenti nga përfshirë sheshin Parrudhës deri në sheshin Balçaj, krahu i djathtë, si dhe përfshirë pjesë të shkurtër të krahut majt që aktualisht është parkim publik. Rruga Studenti nga sheshi Parrudhës deri tek sheshi Demokracia. Rruga Qemal Draçini nga sheshi Demokracia në vazhdimësi me rrugën Martin Samaj deri në Rus. Rruga Wilson nga sheshi Nën Teresa deri tek sheshi Dy Prilli. Bulevardi Skënderbeu sheshi nga Nën Teresa deri te degëzimi me rrugën e Ars Mallen, dy krahët, bulevardi Bujar Bishanaku, segmenti nga sheshi Demokracia deri në degëzimin e rrugës Hodobek Sokolin, dy krahët, vend parkimi aktual numër 1 në Shirok, që është pranë OMP-s, dhe vend parkimi numër 2 në dalje të Shirokës, që është parashikuar për të ndërtuar një parkim në dalje të Shirokës, siç e dini edhe ju. Kemi dy vend parkime në Velipoj, janë të dy vend parkime aktuale sot. Tarifa e parkimit për autoveturat në qytetin e Shkodrës dhe Velipoj Shirok, që i kemi parashikuar, do jetë 50 lekë në orë për autoveturat, ndërsa kemi një përjashtim për Shiroken, të parkimi që do bëjmë në Shirok, për autobusit do jetë 300 lekë në orë. Dhe kemi uraret për që i kemi parashikuar që tjetë parkime pagesë. 365 ditë e vitit, domethënë gjithë vitin, nga hënën e të premtë, tetë me nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 16 do jetë me pagesë, pjesa tjetër është pa pagesë. Të shtun diel siç tham, është falas. Ndërsa në Shirok është 10 orë parkimi me pagesë, në Velipoj do jetë vetëm sezonin turistik, qershor, korrik, gusht, do jetë 50 lekë ora normale si gjithë atjet për 24 orë. Ky projekt vendim pritet të kalojë për miratim në Këshillin Bashkiak Shkodër.